Pamjet e reja të publikuara nga ushtria amerikane hedhin dritë mbi përshkallëzimin e situatës në një nga pikat më të ndjeshme të globit për tregtinë energjetike. CENTCOM ka shpërndar një video ku pretendon se forcat amerikane po shkatërrojnë objektiva detare iraniane pranë ngushticës së Hormuzit. Pamjet, të realizuara me kamera infratëkuqe, tregojnë goditje ndaj mjeteve që sipas komandës amerikane përbëjnë kërcënimin për anije tregtare që kalojnë në këtë korridor jetik detar. Ngushtica e Hormuzit mbetet një nga rrugët më të rëndësishme për transportin global të naftës dhe gazit. Megjithatë, agjencia Reuters thekson se nuk ka mundur të verifikojnë në mënyrë të pavarur vendodhjen apo datën e saktë të pamjeve të publikuara. Po ashtu, identiteti i mjeteve detare që shfaqen në video nuk është konfirmuar. Sipas të dhënave të disponueshme, nuk është gjetur asnjë version i mëparshëm i videos i publikuar online përpara datës 19 mars, çka sugjeron se bëhet fjalë për materiale të reja.